Përshëndetje të dashur miqtë e mi, përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin ton Monitor TV për të ndarë lajmet dhe për të komentuar në fakt ngjarjet më të fundit. Jam në këtë minutash për të ndaluar të flas për Big Brother VIP Albania dhe Big Brother VIP Kosova. Do të nisë që nga Robert Sterkaj, ish banori Big Brotherit të vitit kaluar, do me thënë në Shqipëri, ditën e djeshme ka plas një bombë të madhe. Rogerti ka bërë me dije në Instagramin e tij që telefonata apo lajmi apo ftesa kanë bëritur. Tani Rogerti nuk e ka cituar se në cilin Big Brother do t'jetë, po nga vetë fakti që po e kërkon me Labinot Rexhën që të jenë një banori vetëm në Big Brother VIP Kosovën, nënkuptojnë që do me thënë Olsa Muhameti, si producente e këtij spektakli, ka bërë lëvizjen e papritur, ka bërë ftesën e Rogertit për në Big Brother. Tani çudia mund të ndodhë që Rogertin mund ta kenë ftuar dhe në ferma, sepse nga informacionet që ne kemi, do me thënë kemi arritur të kuptojmë që ferma është duke bërë lëvizje interesante dhe duke përgatitur shtëpinë dhe përsëri do të jetë Arbana si moderatore, do me thënë ka shanca që edhe do të jetë në ferma, por lufta e Rogertit bëhej për në Big Brother VIP Kosova. A do t'jetë Rogerti pjesë e Big Brotherit? Unë mendoj që Big Brother VIP këtë herë do të lëshon përsëri pe dhe do të merë Rogertin edhe Labin, sepse nuk ka mundësi për të bërë audiencë më të fortë dhe për të luajtur një lojë më interesante. Çfarë do t'jep të Rogerti brenda kësaj shtëpie, do me thënë do t'ishte një bombë vërtet, sepse besoj që Rogerti tashmë ka pazare të palara dhe ndoshta do të paguante një inat me një televizion tjetër, ndoshta në këtë rast Klan Kosova do të kthente inatet kundërdrejt të Top Channelit, sepse në atë kohë Top Channeli i mori gjestin edhe në një farë mënyre do me thënë i nxori keq, le të themi mund të ishte një karma kjo e gjitha që do ndodhte, por Rogerti e ka bërë me dije që ka marrë një lajm, do me thënë që do të jetë pjesë e platformës Big Brother në Kosovë me patjetër. Nga ana tjetër, në Big Brother VIP Albania, ndryshe nga luftra që po bëhen në Big Brother VIP Kosova për klikime, këtu kemi pak një stabilitet, do me thënë produksioni është duke punuar jashtëzakonisht me këmbë në tokë, njerë është fokusuar shumë te rikthimi që do të jetë një rikthim dinjitoz i të gjitha emisioneve, do me thënë në televizionin Top Channel, por edhe nga ana tjetër, do me thënë janë duke u përfolur se kush do të jetë moderator në këtë Big Brother, a do të jetë Alketa, a do të jetë Ledioni, dhe nga informacionet që unë kam arritur të kuptoj deri më tani, do me thënë Ledioni t'i besohet edhe këtë vit rrugtimi i Big Brotherit. Do me thënë kemi shumë gjëra të bukura, kemi shumë gjëra pozitive dhe besoj që do t'i shijojmë pafund. Dua të marr mendimin tuaj në këtë rrugtim që po ndodh për Big Brother.